Përshëndetje të gjithëve, një picë do përgatisim ditën e sotme. Përgatitet thjesht dhe është shumë e shijshme. Pa humbur kohë, fillojmë në fillim me përgatitjen e brumit. Kam përgati përbërsit, filloj me njërë nga puna. Në një tas kam vendosur 350 gram me miell. Ishtoj mirë lukë të çajit me kripë, po të njëjtën lukë edhe me sheqerë dhe një lukë të gjellës me maja. I bëjmë një përzierje me lukë dhe më pas pak nga pak do fillojmë të shtojmë gati 200 ml me ujë të vakët. Do formojmë një brum të butë. Brumi tashmë është gati. E vendosim në një tas duke i shtuar sipër vaj ulliri. Dhe do ta lëm të pushoj për gati 2 orë në ambient të ngrohtë. I vëm një kapak sipër dhe e lëm të pushoj. Pas 2 orëve fillojmë të përgatisim picën. Lyejmë në fillim një tavë me vaj ulliri. Dhe në të fillojmë të hapim brumin e picës. Si e shikoni, vëllimi është rritur, i bëjmë një ngjeshje të dytë dhe më pas e hapim në tavën të cilën e lyem me vaj ulliri. Do të hapim një petë sa më të hollë. Hapet shumë lehtë brumi i picës. Thjesht duke e shtrirë me të dyja duart. I krijojmë pak spont në anë. Dhe më pas do fillojmë të bëjmë mbushjen. I kam bërë gati përbërësit më parë. Kam prerë gati 400 gram me proshut të ty mosur, e kam prerë në kubik, kam grirë dhe 2 speca jeshil. Në fillim hapim me anë një fushë salsën e domates, 3-4 lukë gjelle, derisa të plotësohet, gjithë si përfaqja e picës me salsë. Këtu kam djath kashkaval, i shtojmë rreth 150 gram me djath kashkaval, si o thash më parë unë kam grirë proshut dhe 2 speca. I vendosim në mënyrë të shrekut mbi brumin e picës. Shpërndajmë edhe specat jeshil. Dhe si për do t'i vendosim djath kutash, këtë djath i picës. Do lëm edhe boshllëqe në mes, që kur të piqet të kryoj dekor, të kryoj kolor. E veçanta e kësaj picë është sepse do t'i shtojmë si për fara, do përdor fara susami, fara të zeza dhe fara lulkuqe. I vendosim në gjithë si për faqen e picës. Dhe si e kemi, do t'a pjekim për gati 20 minuta në 200 grad. Gjithmonë pjekja varet edhe nga fura juaj. E vendosim në fur. Kjo është gjendja e picës së sapo pjekur. Vjen aromë mrekullueshme dhe dekorin e ka perfekt. E presim dhe e shërbejmë kështu të ngrohtë të ngrohtë. Shkëposim edhe një pjesë. Shikoni sa e mirë dhe e holë duket kjo picë. Të dashur miq,
Kjo ishte edhe receta e ditës së sotme. Ju falenderoj që më ndiqni.